Ermal, të përshëndes, cilat pasuri dhe sa janë në total që janë sekuestruar Gzim Çelës? Prokuria posaçme ka vënë tashmë në sekuestër një sër pasurish të cilat rezultojnë se kanë qenë në pronësi të familjarëve apo të afërmëve të Gzim Çelës, një person i arrestuar në muajin dhjetor të vitit të kaluar pas operacionit Flak në Det. Ky i fundit në fakt është arrestuar në Kosovë dhe pas është ekstraduar drejt vendit tonë. Pasuritë të cilat janë evidentuar nga hetimi pasurori prokurisë së posaçme janë të paktën 17 të tilla, përfshi një sër apartamentesh, automjete apo edhe llogari bankare të cilat janë gjetur pas janë vënë në sekuestrën nga ana e prokurisë së posaçme. Si pas hetimeve të prokurisë, ka rezultuar se pikërisht këto pasuri të ndodhura në emër të afërmëve të Gzim Çelës apo dhe të personave të tjerë të lidhur me të, rezultojnë se janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Gzim Çela u arrestua, si kundër e përmenda, në sajt të operacionit Flak në Det, si kreu një grupi kriminal për trafikimin e lëndëve narkotike. Operacioni Flak në Det nisi prej gushtit të kaluar në fakt, në kohën në të cilën një filloi një operacion i autoriteteve shqiptare në bashkëpunime dhe me ato italiane, ku disa gomone u nisën nga lugina e Patokut në vendin tonë dhe ka dyshime se pikërisht këto gomone të ishin mbushur me lëndë narkotike cannabis sativa dhe të shkëmbeshin në mes të detit me një sasi të konsiderueshme kokainë me një anije e cila kishte dy shtetas Ukrainës në bordin e saj. Por kur ato u pikasën nga forcat e policisë, pra në momentin që po kryeshe po themi kjo operacion, ndryn forcat e policisë të shtetin bashkëpunimi dhe me ato të guardet i financës, dhe më pas trafikantët i vendosën flakën lëndës narkotike, apo edhe qoftë kanabisit, qoftë edhe kokainës duke hedhur në det dhe kështu nuk u bë mundur sekuestrimi kësaj sasie të madhe kokaine. Kishte dyshime në atë kohë se pikërisht të përfshirë ishin një sër personash, përfshirë në fakt edhe elementet të policisë së shtetit, siç ishte shefi i kurbinit Dritan Meta, i cili u evidentua pak ditë më vonë dhe më pas përfundoi edhe ky i fundit në prangat e policisë bashkë me personat e tjerë, të cilët në sajt të grupit kriminal kryenin kryesisht trafikimin e lëndëve narkotike nga brigjet shqiptare drejt atyre italiane. Për gjitha këto, kreu i grupit kriminal, cilësoheshe si Gzim Çela, person i cili u shpall në kërkim prej tetorit të kaluar për t'u arrestuar në dhjetor në Kosovë, më pas për t'u ekstraduar drejt vendit tonë dhe tashmë do të përballet me akuza, ndërsa një sër pasurisht në emër të tij familjarëve po dhe personave të lidhur të cilët po hetohen nga prokuria posaçme, ju është vënë në sekuestro ku shuma e tyre, numri i tyre varion deri në 17 pasuri, përfshi edhe llogaritë të ndryshme bankare, njësi tregtare, automjete apo edhe pasuri të tjera të paluajshme. Ermal, faleminderit për raportimin.